Po mendoj se çfarë ndodh aty? Në aksionin e parë ka bërë gabimin, në dytën do të thonë nuk më mund nxjerr. Se çto opozita, shumica opinionistëve kanë kritiku Kurtin, që ke bën një marrëveshje që është e gabueshme, që mos e çon një sinë speciale në veri. Çka ka bërë zoti Kurti, ka thonë që unë e çaj. Në rregull. Tash ai përkthehet në vot, nuk e di. Ai do thotë, jo, s'është Albini i parë, do të thonë çto po argumenti që s'po bëj kam i çu, do të thonë kërkosh se tha, po tash a është i parë ai fundit zoti Kurti që e përdor policinë veriun për vot nuk është. Në më thonë e ka përdor Hashim Thoçi, se cilë që ka mujtë. Tash, a i përkthejet, a nuk i përkthejet, o nuk e di. Dhe më thonë, asë hesë më interesant. Mirë po, tash, vesh pak, po. Sërbet a mundën të bojkotojnë zgjedhjet. Nëse, tash, nëse, e ki pushtetin, edhe e përdor pushtetin, për me bo garën e pa barabartë, që kjesë është e drejtë. Dhe më thonë, ne kemi akuzu Hashim Thoçin pëse e ka zvoglu semestrin, pse e ka zvoglu domethën pagesën konvikte, pse e ka bë këto, pse domethën të njëjtën sa ne ka bë VV-ja sot. Domethën, çka ka bë? E ka ul këtë, ka hek shkollimin pa parë. Kush është kundrej? Në rregull jemi, po është në kohë fushate. Ju ka dhënë lehunave domethën parë në kohë fushate, edhe këtë në rregull jemi. Kush është kundrej? Po ta dim që jemi në kohë fushate. Domethën, një çush e ka përdor PDK-ja ose kush do tjetër, LDK-ja, pushtetin e ka përdor VV-ja për vota. Tash më veri, a duhet më ndërhy, çdo ditë, duhet ndërhy për lishmëri. Mirë po jo, do thotë, ta themin situatat që mund të sjellë tensione drejtnike. Pra, zoti Kurti në argumentin e ti ka thënë shumë regull, që na pinjekim ata që dyshohen, që janë kontrabandet, që veprojnë kundërshtim me ligjen, dhe kjo të mos interpretohet si çështje etnike. Mirë po tash, pse ka hasë policia në rezistencë, do shta mund të ketë rrjedhe të informacionit. Kjo është çështje mekanizmave të sigurisë që neve normal që në takon, sepse nuk kemi informacion nëse ka dështu apo s'ka dështu. Ka pru publikisht, po. Tek pjesa e serve, do thot, nuk e di, a do të ketë efekt të ta, do thot, në tek kjo pjesa që përmendi Halili, tek lista serbe, apo tek ata që se votojnë listën serbe, nuk e di nëse do të shkaj deri në këtë pikë. Do thot kjo aksion, sepse nuk është i fundit, ne di më dhe në qeverin Haradinaj, i kem po dhe ato pamit kur në fakt policia dhe ato barikada e rëzën, mirë po është drejtë opozitës, mirë po dhe atyre që kanë mendim të kondërt, që mund të interpretohet sepse është marrë dy ditë para zgjedhjeve, ka që shumë e thjeshtë. Ta shakoj impakt në rezultat zgjedhore nuk e di. Unë mendoj që impakt jeshtë shumë i vogël, sepse në fakt njerëzit janë përcaktuar edhe kush da që mendon që me verien ka me fitu pushtetin, mendoj që e ka shumë gabim. Mirë, në